Mirëmbrëma për të gjithë ju të nderuar shikues të TVM2 dhe TVM2 SAC. Mirë se erdhët në Argument. Tema e debatit të sontëm është kriza politike në Maqedoni vis-a-vis zhvillimeve të fundit aktuale në vend në skenën politike. Kanë mbetur tashmë më pak se 10 ditë deri më datën 7 prill kur parlamenti duhet të shpërbëhet. Megjithatë, edhe pse parlamenti më 7 prill duhet t'i mbyll dyert e veta, mbesin në shumë çështje të hapura, por dhe ligje të pamiratuara. Çfarë do të ndodhë deri më 7 prill? A ka gjasa reale që të përsëritet sërish 24 shkurti, pra që të anulohet data e zgjedhjeve, data e 5 qershorit për një afat tjetër mbrenda këtij viti? Do të çojmë varësisht nga zhvillimet në skenën politike, megjithatë tema e debatit të sontëm do të jetë edhe kjo pikë. Karshi pikave të tjera që kanë të bëjnë me punën e Komisionit Shtetëror Zgjedhor, i cili ka filluar tashmë fazën e dytë, pra kontrollin në terren, ligji për media i cili është marginalizuar kohën e fundit nga ana e partive politike, për dallim nga dita e djeshme kur shoqata e gazetarëve e Maqedonisë, edhe pse gjatë gjithë kohës, ka iniciuar që këtë temë ta mban aktuale si ashtu si që ishte para parë, pra si një nga pikat më të rëndësishme të marveshje së përgjinës, dje dorëzoi në kuvent edhe një propozim ligj për reformat në media, ku si pas SHGM-s pa reforma në media dhe pa pastrim të listës zgjedhore nuk mund të kemi zgjedhje të lira, korrekte dhe kredibile me datë 5 qershor. Këtu kemi dhe punën e prokurores speciale. Obstruksionet apo jo të cilat i bëhen nga institucionet, tashmë të gjithë e dim se Prokuroria Speciale u formua për të hetuar dhe për të procesuar lëndë që kanë të bëjnë me krim, korrupsion dhe parregullsi në ciklet e mëparshme zgjedhore në Maqedoni, gjithashtu dhe karshi kësaj pra dhe një vendim i cili para do kohë u sol nga ana e gjykatës kushtetuese, pra kushtetueshmëria dhe ligjshmëria e ligjit për amnesti, me të cilën gjykata kushtetuese i dha të drejtë plot presidentit të vendit që të mund të amnestojë të gjithë personat të cilët janë të dënuar për krim, korrupsion dhe malverzime në proceset zgjedhore, por dhe pedofilët dhe narkodilerët. Për të gjitha këto çështje, unë sonte në studio kam tre panelistë me të cilët do të flasim mbi këto tema. Kam zotin Albert Musliu, analist politik. Mirëmbrëma, zotin Musliu, mirë se keni ardhur në Argument. Bashkim Bakiu, politikolog. Mirëmbrëma, zoti Bashkim, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Dhe Albert Hani, analist politik. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Zoti Musliu, kanë mbetur më pak se 10 ditë deri, siç thashë, deri tek shpërbërja e parlamentit dhe marrën në përgjithësi e gjithë situata, atmosfera politike në Maqedoni, duke filluar nga si që përmenda, pra ligj për media akoma nuk kemi, edhe pse kemi një propozim ligj në kuvent, më pas problemet me të cilët hasë Prokuroria Speciale, vendimi i gjykatës kushtetuese, së fundmi edhe një iniciativë në kuvent për ndryshime në kodin penal, rreth punës së prokurorisë, pra që i shtyhet afati prej 15 në 90 ditë për procesuimin e lëndëve dhe për t'i mbrojtur lëndët para gjykatës penale. Dhe marrë në përgjithësi, pra i përmenda në mënyrë telegrafike, sepse për të gjitha këto do të flasim në mënyrë të detajuar brenda këtij debati. Çfarë mendoni, mund na përsëritet 24 shkurti, të anulohen zgjedhjet apo mund të kemi zgjedhje më 5 qershor? Të dy variantet janë të mundshme. Fillimisht duhet ta rikthejmë atë filmin, cilat ishin tre pikat kryesore cilat e determinuan mos mbajtjen e zgjedhjeve 24 prill. Ishte pastrimi i listave zgjedhore, për cilat akoma ne nuk kemi në një qëndrim konkret, duhet të presim edhe kjo javë të kalon, edhe ai proces filloi me vonesë. Numri është shumë i madh, edhe në mënyrë konstante në media në plasohen informata shumë kontradiktore, cilat vendojnë një huti. Po ato cilat miren me atë proces e din shumë bukur se si ai proces zhvillohet dhe a do të mund të arrijë në kohë që të përmbyllet gjithë ai operacion masiv, pavarësisht sa tentohet për disa megafonëve të partisë më të madhe në pushtet, që të minimizohet efekti negativ i asaj liste e cila u determinu se ka mbi 300.000 votues, cilët janë të dyshimit në një ose në një formë tjetër.
U fillu me 500 mijë, u zdru 309 mijë, pavarësisht. Tani janë 89 mijë. Unë janë majmë 99 mijë, 300 mijë. Janë të kontestushëm të cilët, për cilët kërkohet kontrol teren, ka cilët bëhet kontrol administrativ, ka për cilët bëhet kontrol teknik. Në më thanë, janë mbi 300 mijë ata. Pjesa e dytë është reformat media, dhe e treta është ndarje shtetit prej partisë. Në asë njënën për e këtyre dy temave tjera, nëse për të parën duhet të presim, të kemi një optimizm që ofim se si do zhvillohet puna, që është e dytë nuk është lëviz as pak, edhe vetë fakti se shoqata e gazetarëve ka një cu ligj për të bëhat reform, në vërteton se nuk ka pas ndonjë lëvizje, pavarësisht se prap plasoheshin në për media do informata se gjoja ka do negociata të mshefta, se për shumicën e çështjeve ka narritur, po, se bisedohet. Edhe e treta, unë mund të them një eksperiencë që e kisha sonte të një medi i cili është shumë i afërt me partinë më të madhe në pushtet, 7% të lajmeve ishin të lidhura me ish kryeministrin ose me partinë më të madhe në pushtet. Edhe nga ana tjetër i njëti ish kryeministër në çdo takim me qytetarët me cilët i zhvillon, kraun e vetë majtin ose gjatin ose bazit shpine i ka ndë një prej ministrave. Në më thonë, asë njëra për e këtyre tri pikave, për cilët edhe partnerët tonë ndërkomtar, e tregun qartë se pak ndryshime në këto tre sfera nuk mund të ketë, mund të mbajnë zgjedhje, po nuk mund të ketë zgjedhje kredibile, unë besoj se edhe varianti i shtyrjes, i cili nëse prap kryet, mund të shumë prap pak edhe ma gjatë, hapen shumë variante tjera si ajo mund zhvillohet. Po se ka mundësi që prap të kemi shtyrje, gjithsesi se ka, po unë tentoj të jemi optimist deri në fund, nëse sendet të zhvillojnë në kakjen e dukur, ma që njësi duhen zgjedhje gjithsesi sa ma shpejt. Po jo zgjedhje që të mbajnë zgjedhje, po zgjedhje që do të sigurojnë kredibilitet procesit edhe fillim të krijimit institucioneve kredibile që do të burojnë për atyre zgjedhjeve kredibile. Për të vazhduar aty ku e latë ju, zoti Hani, këtu nuk mungojnë edhe prononcimet e ndërkombëtarëve, madje fundit ishte edhe ambasadores Gjermane, e cila tha se nuk është me rëndësi data se kur do të mbahen zgjedhjet, por me rëndësi është cilësia e zgjedhjeve që ato të jenë të besueshme, kredibile dhe demokratike. Besoni ju se mund të kemi zgjedhje të tilla më datë 5 qershor. E tha ambasadorja, e tha edhe bashkëbiseduesi jon fjalën e fundit, edhe unë po ashtu jam i bindur se duhet të flitet më tepër për cilësin e rezultateve dhe pranimin e rezultateve nga gjithë palet e kyçura në procesin zgjedhor, se sa të flitet për mangësitë e procesit zgjedhor. Mangësit janë të shumta dhe thashë edhe në emisionin e kaluar se do të na duhet shumë kohë, do të na duhen shumë vite që ne të mund të flasim për listë zgjedhore të pastër. Zgjedhjet e pjesërishme do të na krijojnë probleme të pjesërishme me cilët duhet ne më vonë të miremi më me seriozitet, po kryesisht ne duhet të interesohemi më tepër për një demokraci për të mirë fillt për të gjithë qytetarët. Duhet të interesohemi për diçka që ka të bëjë me përmbushjen e nevojave bazike të qytetarëve të Maqedonisë. Ne kemi dalë jashtë binarëve dhe presim që nga sistem i shtrëmbuar politik, ekonomik dhe social të mund t'i reguloj t'i sjellë gjërat në binar. Mirë po, në realitetin na tregon se nuk kemi fuqi ose kapacitet demokratik që ne me guxim të bëjmë ndryshime të mëdha. Lista zgjedhore flitesh të gjatë ko, edhe përmendje edhe kolegu se do të regulohet. Nuk mund të regulohet lista zgjedhore kur ju keni prej në start 500.000 votues të dyshim dhe ai numër zvoglohet në 80.000. Çdo thot kjo për mua si një qytetar i thjeshtë? Si mund që vota im të jetë dikundi pjesë e negociatave të dikujt, qofte në KSHZ ose në zyrat partijake. Më thëmë, vota ime është pjesë e negociatave të tyre. Vota ime nuk vlen njëtë në gjdo vend. Unë në një prononcim temi kam thënë se, po, a që kemi edhe demokracinë, 14% është 89.000 me 500.000, a që kemi edhe nivelin e demokracisë këtu në Maqedoni. Kështu që nuk mund të flasim për një sistem i cili do të kujdeset për nevojat e mia bazike. Ne duhet të luftojmë këtë sistem që t'i sjellë në binar gjithë principet themelore, njerëzore, principet themelore të drejtat e njerë, ju t'i din edhe Alberti edhe më mirë. Po për fat të keq, flasim për numra, flasim edhe për privacitet, flasim edhe për
për shembull, kohën e fundit në KSZ, vetë antarët e KSZ u kapën lidhur me atë, a janë informatat që i kanë marrë valide ose nuk janë valide, ose a janë informata ata të cilët ata guxojnë ti përçojnë në për shtabet zgjedhore. Kjo ka ndodhur me vite të tëra nëpër zgjedhje. Grabisin listën dhe e çojnë nëpër shtabet zgjedhore informatën e të cilën unë për vete e konsideroj private. Nuk guxon ai shtabi ta di edhe adresën time, numrin e ambës, ku punoj unë, meqense tani kanë edhe informata shumë më tepër se më parë. Tani e din sakt ata sa ku jam i siguruar, dhe cila kompania jam i siguruar, sa mundet edhe sa kam fitime, tatime. Më kupton? Këta janë gjëja private të cilët antarët e partisë, në për degat e partisë, në për qytetet e fshatra, nuk guxojnë ti kenë. Po ja që ndodhi, që i kanë më informatat. Tani, ky sistemi jonë i brisht, politiko, ekonomik, socialësia dhe ta quen i quen i, nuk ka kapacitete të zgjedhë këtë problem. Si të zgjedhë këtë problem? Pra ndaj, unë jam i mendimit se zgjedhjet duhet të jenë në, ashtu si që janë para-parë. Me datën që janë paraparë në 5 qershor. Ata duhet të jenë ashtu. Mirë po, opozita nga një randë do të ketë nevojë më tepër për kohë. Sa më tepër kohë që të mund të nxjerrin në pa informata interesante me të cilët ata mund të luftojnë këtë garnitur pushtetuese. Në qoftë se nuk kanë kohë, ata nuk do të jenë të suksesshëm edhe për këtë janë të vetëdijshëm. Kështu që do të bëjnë çmos ta pengojnë këtë proces. Mirë po nga ana tjetër, edhe vetë demokracia na thotë se kemi njerëz të zgjedhur legjitim, si edhe të jenë zgjedhur, ata janë në pushtet. Parashikon datën 5 qershor. Po. Kështu që është në shkruar edhe nga faktori ndërkombëtar. Kështu. Jo. 5 qershor 24 prilli ka qenë në shkruar. 20, po, megjithatë pastaj u. Po. Po, donja vetëm të them se po, ka mundësi të ndodhin. Për vete, mendoj se thash opozita do t'interesohet ti ta zgjas procesin të fitoj kohë dhe në këtë kohë ta përdor për të sill në pa informata interesante. Lut Zotin që mos jenë informata të këtilla si ky rast i fundit që ndodhi me përgjimet. Nuk dua as të vetë aty. Mirë po, pozita nga ana tjetër ose partitë në pushtet do të jenë të interesuar normal të vazhdojnë me zgjedhjet ashtu siç është paraqitur në 5 prill dhe besoj ka mundësi të ndodhë që ata të implementohen në 5 prill. Bëk ju çfarë mendoni? 5 qershor. Mbas asaj që thanë dy parafolësit, respektivisht sugjerimet, këshillat dhe përcjelljen e situatës deri më tani, më shumë ti edhe pse Alberti ishte në djanë se mund të mbadhe dhe mund të mbadhe, me gjitha sugjerimet shkojnë atë se zgjedhje nuk mund të ketë. Për shumë arsye, dy ndër ato ishin se nuk kemi ardhur të diskutojmë edhe për dy çështje që janë të rëndësishme për në kuadër të marrëveshjes së Përzinës dhe një proces i cili praktikisht duhet të fillon shumë herët, fillon shumë vonë, sot ja nisi respektivisht. Ky proces megjithatë nuk dim se si do të jenë epilogu i gjithë kësaj. E keni fjalën për kontrollin në kontrollin në teren po, nga ka filluar prej ditës së djeshme. Prej ditës së djeshme, megjithatë është deri në datë 3 prill, më duket për komunat të përfundojnë personalisht dishoj në kapacitetin e Komisionit Shtetëror Zgjedhor dhe në anketarët të cilët realizojnë procesin, megjithatë me vetë faktin se dyshimi edhe nga faktori ndërkombëtar, po edhe nga aktorët politik, sidomos partitë politike për një çështje, nuk besoj se mund të zgjidhet aq shpejt. Që vjen në konkluza se më e rëndësishme është, domethënë të kemi një proces të besueshëm ku të ardhmën gjithë aktorët e involvuar, sidomos partitë politike, mos përsëritin dramat e mëparshme ku nuk besojnë ndaj sistemit dhe nuk pranojnë rezultatin zgjedhor dhe kjo ka implikim edhe në demokracinë, në përgjithësi, demokracinë e shëndosh të shtetit në të rësi, për edhe në partitë politike. Gjithmonë ato krijojnë alibi dhe arsye se ky sistem është i dyshueshëm, duke marrë parasysh në procesi se si realizohet. Kurse ky proces është vetvete i dyshim, mërë vetë faktin se në kuadrë të Republikës së Maqedonisë kemi një sistem ku partitë politike shpesh herë bën poteza të tip të cilët më së shumë shkojnë në llogaritje të planëve të tyre se si ti
fitojnë zgjedhjet, jo për të arritur një demokraci të shëndosh. Dhe këtu arrihet ajo dyshimi. Nga ana tjetër, partitë politike, domethënë me një sistem siç është Maqedonia, kanë shumë ndikim dhe kontroll edhe ndaj gjithë sistemit në të rësi, sidomos institucioneve që janë direkt përgjegjës ose institucionet që duhet të mirën me problemet që ndoshta edhe në të ardhmen, të kaluarën i kemi pas rreth procesit zgjedhor. Dhe argumente për këtu ka shumë. Domethënë një ndër to është veprimi i gjykatës pushtetuese, që besoj se më shumë ti është veprim nga presioni politik për të amnestuar një garnitur politike që ka keq përdorur, kurse faktet dhe dyshimet i ka prokuroria speciale, dhe veprimi i ditë, domethënë ndryshimi i kodit penal, vetëm për të krijuar hapësirë më të gjatë për të dhënë dëshmit për çdo keqpërdorues të përmendët kodin penal, një ndërhyrje të vogël. Realisht, në aspektin juridik, çfarë nënkupton 15 ditë? A nënkupton kohë mjaftueshme për të bërë procesimin e një lande nga ana e prokurorisë publike, apo realisht nevojiten më tepër ditë? Po, tash sepse kemi dhe procedura të përshtatshme. Po, çështja është çështje hulumtimi dhe çështje sferës juridike, për cilën me siguri prokuroria, në këtë rast prokuroria speciale, kur merr një dyshim të tillë, veç më ka argumente të bazuara, për shkak se gjithçka ngelet në suaza të dyshimit. Megjithatë, kur merret një iniciativë, veç më ka disa argumente. Mendoj se përsëri këtu 15 ditë janë të mjaftueshëm, domethënë, gjithse ka argumente të plot, po kjo nuk është çështje sa ka argumente apo duhet i akuzuarit të plasoj argumente të shtesë. Këtu më shumë tu është blerje e kohës që ndoshta indirekt lidhet edhe me procesin apo me realizimin e zgjedhjeve në 5 qershor, sepse po të kemi zgjedhje dhe po të realizohet, po të aplikohet ky ligj që ka të bëjë me kodin zgjedhor, gjithçka do të jetë spaku sipas supozimeve tona dhe të mia personalisht e panevojshme, për shkak se thash edhe më parë, partitë politike supozojnë se dëmtar, mos sidomos kjo garnitur që është në qeveri dhe kjo që ka shumicën ku spaku deri tani këta janë kjo përbërje qeveritare ose figurat e kësaj përbërje qeveritare ose që kanë qenë kuadrët të kësaj qeverie janë të etiketuar ose të goditur nga prokuroria speciale dhe këto më shumë pikë kanë frikën që ndoshta edhe këto më shpesh dëshirojnë që është iniciativë deputetëve. Po pavarësisht ne e dim tash litshmërinë dhe ndikimin e kuvendit apo parlamentit të rësi dhe ndikimi proporcional i qeverisë ndaj edhe ndryshimi i gjykatës kushtetuese është bërë nga një avokat. Megjithatë ka spekulime se jo spekulime, por edhe verifikime se ai avokat ka lidhje të ngushtë me një ish ministër të dënuar konkretisht për veprën penale. Domethënë ka një lidhshmëri edhe pse kuptohet që të duket ajo më reale bëhet me figura ose me prapavim. Zoti Musliu, mendoni ju se me këto iniciativa të tilla, por dhe me vendimin e gjykatës kushtetuese për ligjin për amnesti a lëkundën themelet e shtetit, funksionimit të shtetit juridik dhe ati demokratik në vend? Ajo ndjenja e stabilitetin ndaj shtetit lëkundën. Unë mendoj se edhe naivët nuk besojnë se pavarësisht se çfarë ndryshime ligjore do të bëhen, se ato të cilët i kanë bërë krimet, nëse vërtetojnë se i kanë bërë krimen kështu për masash, do të mund të shpëtojnë ligjit. Mos harroni, imagjoni kanë mbi 100 njerëz të cilët janë në burg për keq përdorime të procesit zgjedhor. Për keq përdorime, shumica e tyre janë shqiptarë. E tash nëse gjyqi kushtetues bie vendim që të mund të amnestohen mastermindat, ato të cilët e kanë kontrolluar, e kanë udhëzuar procesin. E tash do kush do të mund të amnestojë ato edhe qytetarët, edhe shoqëria do ta pranojë në mënyrë normale, ajo është naive. Unë mendoj se kjo është gjithë pjesë e një spini politik. Unë sot ndëgjova një deklaratë shumë interesante aty qendrës për informim të VMRO dëpëmënese, cira paralajmëroj se mbas zgjedhjeve ne gjitha ato anomali ose ndryshime ligjore ose iniciativa pa nevojshme dhe kontestuese dhe të ndryshojmë. Dhe përton, është një sistem, një proces i tentimit mbajtjes të atit monolitizmi që në ajo partij e ka pas duke e promovu se edhe mbas zgjedhjeve kjo mënyre qeveri bërjes do të mund të mbahet. Nuk mund të mbahet. Qka me ndodhë në zgjedhjet e arshme? Kush do që të fitoj? Ato sende cilat janë bënd të kaliume nuk do të mund të ndodhin. Kush me fitu në zgjedhjet e arshme, prokuroria speciale nuk do të mbyllet.
Prati kemi garantë, nuk janë në shkruzëve të partit politike marveshës së përgjinës, por edhe partnerët tonë ndërkomtar, a nuk besoj këtu se ka parti politike cila mund vetvetes ja t'ja lejoj luksin që ti ndryshoj ato orientime strategjike të Maqedonisë ndaj integrimeve euroatlantike. Ashtu edhe këto iniciativa. Unë si pjesë e shoqërisë civile, disesi jam në favor të çdo ndryshimi ligjor i cili qytetarëve për cilët ne si shoqëri duhet kemi prezumpcion se janë pafajshëm do t'ja mundsoj organizimin e një mbrojtje adekuate. Po kjo duhet të jetë jo diskriminuese. Kjo duhet të vlen për gjithë qytetarët. Problemi me relacionin ndaj shtetit dhe ndaj ligjeve ndodhen në momentin kur krijohet një bindje te qytetarët se ligji nuk është i barabartë për gjithë. Ne këtë punë ne shqiptarët e dimë më shumë se të gjithë. Pse këto ndryshime ligjore nuk janë bë në periudhat kur ka pas si të them burgosje edhe procese masive gjyqësore ndaj grupeve të komunitetit shqiptar. Pse nuk ka ndodhur ajo? Pse nuk u është mundësua atyre që ato të organizohen në mënyrën e duhur që të mund të mbrojnë vetë vetën? Pse ne kemi pa prokuror në Maqedoni, cilët nuk janë sjellë si prokuror, flasë për prokurorin e regullt, edhe tashmo si emëroj edhe rastet, ku prokuror nuk janë sjellë si prokuror, po si poet, persona emocionuese nuk e kam përdor ligjin si argument vetën. Do të thonë gjithë janë këto sende të cilët të irritojnë si qytetar. Pse ndodhi kjo? Se ka lishmëri gjithsesi se ka. Se partia e cila e ka propozuar ndryshimin e atit ligji me të cilin kryetari të Republikës jashtë marrë ingerenca për të amnestu pedofila, keq përdorues proces zgjedhor, narkodiler, nuk e di, e përmendin edhe terroriste kështu me radhë, ka qenë propozuar pikërisht VMRO dhe PMNE-a. VMRO dhe PMNE-a mos kishte lidhje me këtë iniciativë, e cila është iniciuar prej një avokati, do ta iniciojnte prapë në parlament këtë ligj. Bile, ajo e kundërshtoi, i kundërshtoi disa amandmane edhe të opozitës për ndryshime në procesin e amnestisë. Domethënë ajo ta iniciojnte prapë, a ne jemi dëshmitar. Sikur VMRO dhe PMNE-a ka dashur ta çojë dhe një punë deri në fund, kjo është ligji për ilustracionin, ajo 2 herë, 3 herë e ka propozuar një ligj vetëm që ta çojë atë çështje deri në fund. Pse këtu nuk e propozon? Kjo punë, nëse ishte vetëm iniciativë e avokatit Tohrit, edhe VMRO dhe PMNE-a nuk e kanë ndryshuar që qëndrimin lidhur me atë çështje, do ta sjellshin ligjin për 5 orë, se gjithë ishin pro asaj që cilët. Po, edhe unë jam absolutisht i bindur se kjo nuk ka qenë vetëm iniciativa e avokatit, i cili ka lishmëri edhe me mbrojtësin aktual të njërit prej ministrave cilët janë në rastin Titanic, edhe gjykata kushtetuese u tregu jashtë nivelit u tregu si një pjesë e një organi partijak, e cilë e kaloi këtë me justifikime, cilët jo vetëm juristët, cilët janë pa pranushe, jo vetëm për juristët, po për çdo qytetar që ka pak kultur juridike. Edhe e dyta, ne e shohim se edhe disa organe cilët duhet veprojnë në mënyrë profesionale, silen në për takimet e tyre, sikur me qenë në parlament. Parlament janë deputet, ato janë pastër eksponent të partive politike, pra ne bëjnë e luftë politike. Po nuk mund ju në KQZ, në gjyq kushtetus, në për institucionet cilët duhet jenë jashtë parlamentit, të cilën aqë objektiv se janë përfaqësues partive politike, që bëhet e dhemshme edhe neve si qytetar, ne humbesimin në të rejtë. Kur jemi tek puna... Në përkësaj, vetëm të ishtë të shtoj se Alberti përmendi se vëllën kjo situatë, sa do kudo do të këtë ndikim të gjdo aktor politik në të ardhmen që mos as të planifikoj keq përdorime, se do qëfë në suazat kësaj, pavarësisht, unë kam dyshimin se në qëfë se po që se fiton VMRO dhe PMNE, do të bëjtë tentativë edhe të eliminoj prokurorin speciali, po këtu qëshja nuk marron, vetëm nuk marron këtu qëshja, përshkak se unë si qytetar jam i interesuar që jo vetëm më thonë të ardhmen këtë implikim të aktorët politikë që mos merën me këtë proces, po të këtë gjikim ose verifikim të fakteve dhe për të kaluar, që fëse dikush ka bërë keq përdorime, le të meriton dënimin e vetë, që fëse dikush ka bërë keq përdorime, sidomos në aspektin financiar, ajo dhe më thonë të angon edhe personalisht, edhe mu, edhe juve, edhe gjithë, çdo qytetar, edhe dëshiroj që ajo pasurit kthehet, pavarësisht në pronë ose të investohet në të mirë publike, në çdo rajon, në çdo pjesë të vendit, në çdo komunë. Dhe këtu është që domethënë të jenë efektive, ngelen domethënë detyre prokurorish speciale, e cila ka të bëjë që të humbtojë
nga, do më thonë, informacionet që dalin nga përgjimit, dhe në bastë asaj, pavarësisht qëfar do keqëpërdorimit ketë, ose qëfar do elementi për padi penale, qoftë edhe për keqëpërdorim për zgjede, qoftë edhe për keqëpërdorim financiar, epilogu i saj, i kësaj është me rëndësi. Unë përcolla me vëmendje dhe prokurorën speciale, cila ishte, në fakt ishte misafire këtu, prokurorja speciale e Romanis, dhe sugjerimet i tregojshin se ky proces ka qenë gradualisht i ngadalshëm dhe i gjatë. Mendoj se të njëjtën fazë gjendemi edhe ne, dhe më e rëndësishme këtë fazë është që të krijohet një lloj besueshmërie ndaj këtij institucioni, i cili ndoshta për momentin partia më e madhe në pushtet nëpërmjet, domethënë megafonëve të saj mediatik mundohet që të krijoj opinion kundër, domethënë prokurorisë speciale, megjithatë nëse rritet besueshmëria tek ky institucion i cili ka një punë relativisht të përgjithshme, sepse merret me figurat kyçe, me figurat kryesore që kanë mbart procese dhe funksione udhëheqëse në 5 vjetorin apo 6 vjetorin, nuk e di për cilën periudhë bëhet fjalë më sakt, për shkak se ne pam vetëm një pjesë të dëgjuam vetëm një pjesë të përgjimeve, kurse ajo posëdon materiale të më shumë. Për mua personalisht më shumë është efekti, domethënë se si do të mbaroj përfundimi i asaj, se sa a do të ketë implikim të ardhmen ose a do të ketë ndikim të ndonjë aktor politik se a do të frigohet të merret me këtë përdorim. Sa prokuroria speciale ka mundësi që objektivisht të kryej punën e saj pra përmes lëndëve që i ka procesu deri më tani, por dhe të tjerat që kanë të bëjnë me parregullsi zgjedhore, të zbardhen deri në fund dhe të shkon dikush prapa grillave? Po, merita mendoj se ka lidhje edhe me atë pyetjen që parashtruhet pak më parë. E dua të theksoj diçka lidhur me amnestinë për shembull. Nuk është term që nuk e kemi përdorë ne në Maqedoni. E përdorëm për herë të parë edhe atë si precedent në ligjdhënien tonë me amnestinë e UÇK-s. Në atë kohë, nëse e mbani mend, të gjithë maqedonësit i konsiderojnë si terrorist dhe ndodhi që ato të amnestohen. Është një realitet, domethënë në gjithat proces të demokratizimit të këtij shteti. Po ka një dallim të madh mes atij lloji amnestie me këtë që tani po implementohet. Tani mendoj se riziku më i madh është nga fakti se vetë pushteti për vete amnestohet. Ktu është problemi. Nuk është problemi në qofse dikush, ose në qofse në një proces dialogu me konsensus sillet vendimi që të amnestohen edhe rastet, letin edhe procedur, ose kishte edhe rastin e fundit, lideri i PDSH-s ofron edhe amnesti fiskale, edhe do lloj tjera amnestish. Më thënë, nuk është term që duhet nga friksoj. Unë nuk friksojmë, si jurist ju them, nuk friksojmë nga termi i amnestis. Jam i vetëdijshëm se në moment mund të shihet situata, ashtu si që theksuan edhe bashkëbiseduesit, jam e pajtojmë me ata që u tha gjithë tani, se do të ndëshkohen ata që janë në burg. Po, shumica janë shqiptarë dhe do të ndëshkohen, ose mund të amnestohen, ose kuta diçka. Mirë po, problemi më i madh është se ne sjellim ligj për amnestin, të amnestuar vetë vetën. Aty është problemi shumë më i madh. Nuk ka konsenzus gjithëpërfshirës me gjithë aktorët politik. Duke marrë parasysh këtu, po ashtu edhe ato që tha edhe Alberti, barazin e të gjithë ne si votues. Dua të them se nuk duhet të shifet si diçka e brishtë e keqe. Mund të jetë edhe një prej opsioneve për të dalë nga ngërçi i këtij sistemi politik të cilin e ka ngulfat demokracinë. Se praktikisht flasim edhe për raste konkrete ku për shembull nuk mund të vinin në informata të mirëfillta rreth asaj se kush i ka falsifikuar ato letër njoftime. Në qoftë se dikush i ka falsifikuar ato letër njoftime, duhet të ngrihet akt padi për falsifikim, dhe dikush do të shkojë për falsifikim, jo për zgjedhje, manipulim të zgjedhje, për falsifikim, që është akt shumë më i rëndë se sa zgjedhje, domethënë. Mund të konsiderohet si kriminal ordiner. Normal që njerëzit që janë në pushtet do të mundohen me gjithë forcën që ta mbrojnë atë integritetin e tyre duke i mbyllë dyert me kështu lloj amnestish vetë për vete. Po nga ana tjetër ne na duhet qasje të informata e vërtet. Me të drejtë ne na duhet qasje të jo vetëm të vinte informata e vërtet, po të vinte pastrimi i qasaj liste. Njëre për gjithmonë ta dim se kush jemi, sa jemi dhe a mund të votojmë. Njëre për gjithmonë ta di se vlera e votës time është e barabartë me atë të bashkimit edhe të Albertit tjetër.
Dhe për ta përfunduar këtë punën me sistemin juridik, me gjykatën, me kodin penal, prokurorin speciale, këtu pra sa njëri front që ka të bën me pjesën që lufton krimin, korrupsionin, malverzimet zgjedhore, kërshi fronti tjetër pra gjykatës kushtetuese e kështu me radhë për ti mbrojt persona që janë të dënuar, dhe cila është ajo që do fiton, cili front do fiton në këtë rast, sepse absolutisht sa këtu prokuroria speciale e kisha fjalën do të arrij, do të korrë sukses që ta kryj punën e vet, bashkëpunoj me institucionet për të arritur qëllimin. Unë jam absolutisht i sigurt se nëse partneri ndërkombëtar në një institucion e përmbajnë Maqedoni është prokuroria speciale, edhe mendoj se edhe disa anketa të cilat i nxjerrin për besueshmërinë e qytetarëve ndaj prokurorit special janë paradoksale. Unë dëgjova anketën e Institutit Pavel Shatev se gjoja besueshmëria e prokurorisë speciale është 30%. Unë mendoj se gjithë jo antarë të partisë më të madhe në pushtet kanë optimizëm edhe besimin e burojnë bashkë të veprat e prokurorisë speciale. Ajo mundet me ndëshkime ndaj atyre cilet e kanë shtremu sistemin, e kanë marrë ndorë, filloj këtë shtetë të vëndojnë në temele të shëndosha. Prandaj, nuk du t'i marrë këto spinet si bas për informata ose për konkluzionin cilë du t'i japë. Unë jam shumë i sigur se prokuroria speciale, mandati cilës është shumë për te i zgjedhjeve të parakohshme, do të vazhdojmë me punën e vetë. Ju e shihni se në momentin kura jo bëndo një vepër, ju keni inicim ligjesh, keni disa presione mediale, bile ndishin edhe afera personale, prokurore speciale, po ne e shofim se Maqedoni ka kapacitet. Në këtë prokurori ka kapacitet, ne e shofim edhe prezentimet e prokurori speciale për të dy rastet që ishin me radhë, shofim se ka pranëshmëri të madhe të qytetarët, ngrenë optimizëm, jo vetëm prokuroria speciale, po edhe stafi i saj, se ka optimizëm të ajo. Prokuroria speciale mund të funksionoj nëse ka optimizëm e të besueshmi të qytetarët. Pikërisht prandaj edhe sulmohet ajo në baza personale, edhe si institucione tentojnë ta lidhin atë si eksponent të partizë opozitare. Ai është institucion i cili është ma konsenzualin Maqedoni, qysh prej panvarsimit Maqedonis, nuk ka pas asë liqë. Bile dhe panvarsie Maqedonis që është shpalë, nuk është shpalë me konsenzus ka qëtë math numëror me cilën është zjedhë prokuroria speciale. Edhe ajo do të vazhdoj. Veprimi i saj, sigurisht që është ma i randë në fillim, ka obstrukcion, po mendoj se rasti i cili ishte me depozitarin qëndror, u atëqarsoj disa institucioneve se nëse nuk bashkëpunohen me prokurorin speciale, ajo ka edhe metodologjin për të vepru. Sigurisht që është ma e lehtë nëse ka bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Brendshme, se Ministrinë e Punëve të Brendshme edhe prokuroria jonë të lidhura në veprimet e veta. Po tash, ne tentohet në bëhet një famë pse prokuroria speciale ka insistu të burgosin ato cilët kanë qenë të akuzu. Shif, Maqedoni, ne kemi pa operacione ku janë burgosin ato të pagesa e rrugve që bëhet, kështu në mënyrë kolektive. Kemi pa jënë bërgos policë, kemi pa jënë bërgos punëtor të kulturës, e mjekë, e kështu me rrath, në mënyrë kolektive, për rastet cilat kanë pas zgjedhje, kanë dështu në fund prej prokurorisë aktuale në gjysor, nuk është bërë famë rrethasaj, ndërsa këtu ku është kundërshtu prokuroria speciale. Unë besoj se ne si përfaqësues qytetëri civile realisht jemi kundër paraburgimit si metodologi. Ajo është metodi fundit, e unë nuk jam si Albert për paraburgosje. Po, duke e marë parasysh në qëfarë... Po ja, tani së fundmi me procedurën e re të hetuesisë për kryetarin e të bashkuar për Maqedoninë, Ljube Boshkovskit, nuk kërkoj arrestim. Mas paraburgimi e kisha fjallën. Për Ljube Boshkovskun? Jo, për shefin e... Për të dyshuarit, po për... Po kërkoj që të largohen... Landon që e kanë ngrit tash për torturën, po. Po, ato të cilët antarë të asaj njësie, kërkoj që të largohen për mundësis... Po, dhe me thonë, është prokurorisë speciale. Po vetë fakti që struktura e kësaj prokurorisë speciale buron për prokurorisë regullë, është edhe shumë ma shprezdanse. Dhe me thonë, Maqedoni ka ekspertiz, ka ekspert, po është problemi se institucionet kapet. Një institucion i cili realisht është i pambarun, edhe si bugjetet në bas ligjit, ka autorizime për të realizu programën e vetë, mund t'ja për rezultate, se nuk ka qenë, do me thonë, Maqedoni problem mungese ekspertizës edhe e profesionalizmit, po ka qenë problem pambarësia. E kjo është fillimi i pambarësis. Ne edhim sa debat kishë në Maqedoni edhe për formatin e komisionit qëndror
e këshillit qendror zgjedhor. Pse aty u futën tre përfaqësues të cilët relativisht ishin të pavarur. Do të thonë, Maqedoni, elita politike e Maqedonisë insiston ta imponon atë logjikën e sistemit të kaluam se partia edhe shteti janë një, edhe është partia ajo e cila vendos. E mendoj se me veprimin e prokurorisë speciale, kjo logjik do të filloj të hiqet. Do të filloj të hiqet edhe logjika impunity e pa prekshmërisë të elitës politike. Mendoj se rasti i Rumunisë është shumë eklatant. Nuk flasim ne për një sistem të vogël, ne flasim për një Rumani e cila është mbi 20 milion njerëz, ku janë burgos kryeministra, ministri, domethënë mund të bëhet ajo, mund të shërante në fillim, atë e tregonte edhe prokuroria e Rumunisë. Po nuk mund të anashkalohet. Përgjegjësia, nëse një shtet don të ekzistojë, edhe të zhvillohet, përgjegjësia është fundamenti i ekzistimit një elite politike. Nëse ju keni elitë politike të papërgjeshme, ju keni mbretër, nuk keni politikan. Kjo ka vlerë para 2-3 shekujsh. Edhe prandaj jam shumë optimist se prokuroria speciale do të vazhdoj me punë, do të ketë mbështetjen maksimale si të partnerëve tonë ndërkombëtar, besoj edhe qytetarëve të Maqedonisë, se është ajo e cila neve qytetarëve na siguron se nëse ne bëjmë gabim, do të përgjigjemi, po do të përgjigjen edhe ato të cilët i menaxhojnë institucionet, se do të jemi të barabartë. Qytetar, edhe gjithë koncepti një qeqërie demokratike do të qëndrojë. Po. Ajde le të vazhdojmë pak me punën e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, i cili dje filloi ndoshta me punën më të vështirë, pra kontrollin në teren. Dhe informacionet sot flasin në kuadër të numrit 89.000 që janë emrat të kontestuar në listën zgjedhore, që duhet të azhurohet pra lista, Çairi kryeson, Kumanova, pastaj Karposhi, Qendra me ka 6.000, ndërsa Çairi 17.000, Kumanova 11.676, të kështu me radhë. Në fillim u ngrit pluhur për emrat kontestueshëm në media, ishte rasti i Pustecit. Do të thotë dhe në komunën Qendër, po kjo tani çfarë do të thotë? Kishte një prononcim për një agjenci lajmesh nën kryetari i KSZ Supia Kupi, i cili thotë se asnjë votë shqiptarit nuk do të dëmtohet, sepse këtu bëhet fjalë për adresa banimit të pa azhuruar atë qytetarëve, se nuk është numër i sakt, do të thotë nuk ka realisht 17.041 persona të kontestueshme në listën zgjedhore. Më thonë, shef, prapë bëhet kjo pjesë e politikës. Qendrimi i Komisionit Qendror Zgjedhor është shprehet nëpërmjet kryetarit, edhe nuk edhe shof një tendencë kohën e fundit që të fajsohen prapë shqiptarët për këto numra të çuditshëm. E dini se për ato për atë pjesën e listës e cila ishte e papërdorur disa vite me radhë, lista e vjetër, po gjoja edhe gazetarët insistojshin se 36.000 për 130.000 në njësi zgjedhore 6. Dhe më thënë, ka një tendencë gjithë këto anomali, këto votat kontestueshme të hudhen të shqiptarët. Kjo me Çairin është e lidhur me Butellin, me Qyçer Sandevën, domethënë nuk ka lidhje vetëm me Çairin. Po edhe në Çair nuk ka vetëm shqiptar. Butell nuk ka vetëm shqiptar, ka edhe maqedonas. Edhe në njësin zgjedhore 6 nuk ka vetëm shqiptar. Nuk ka qenë çështja kontestuese këtu ke shqiptarët, edhe nëse kanë ekzistuar votat kontestueshme, besoj se ne e dim se përdorusi atyre votave më i madh kush ka qenë. Domethënë duhet të hiqet edhe ne mos lejojmë si shqiptar që njollosemi prapë siç na ka ndodhur deri në vitin 2006 ose 2008. Domethënë para kursisë zgjedhore gjithë u atribuoheshin shqiptarëve, ndërsa shqiptarët ishin viktimat e keqpërdorimeve. Ju kur keni shku të votoni, nëse ka pas probleme në vend votim, ju keni qenë viktimë. Ashtu që edhe kjo për mua është më kontestuese se komisioni qendror zgjedhor nuk mban mbledhje të hapura. Ne duhet si qytetarë të shohim se ato përfaqësues, po bile edhe të partive politike, sillen aty si ekspert, a nuk sillen si përfaqësues partive politike. Ato aty nuk janë antarë të partive politika. Aty janë antarë të KQZ-s, edhe duhet të sillen për të mirën e qytetarëve. Unë pajtohem me Albertin, nuk mund ato të licitojnë me votën tonë. Si është ajo? Mençi ai komision KQZ për shkak të mënyrës se si u formu, për shkak të ingerencave të cilat ju dhanë, ai ka ingerencë edhe jashtë procesit zgjedhor, ka ingerencë të cilat mund të bllokojnë edhe huamarrjen e Ministrisë të Financave, ato duhet të cilën në mënyrë aq transparente dhe aq bindëse për ne qytetarët, që ne mos kemi seriozisht dilema kur do të pastrohet kjo listë zgjedhore, mos jesin hije.
Vetëm them edhe në fillim e thash, vetëm ti licitimi me numrave, mua si Albert mban dyshoj. Si mundet pi 500.000 dalin 300.000. Prej 500.000 nuk mund dalin edhe 300 edhe 480.000. Atëherë sa janë gjasat reale që ku mendoni ju se mund të ketë emra të dyshim të kontestueshëm fantom, në cilën njësi zgjedhore? Te shtëpia ime këtu në komunën qendër ka 3 votues që unë nuk i njoh. I kam emën, mbi emën, janë në adresë time, bile bile du t'i kërkoj që të marrë në i qira, që janë pare që t'i për të votu. Ashtu ka plot. Unë e shof tendencen, për shembull të disa megafon, si të Alberti të partisë matë madhe në pushtet, se të prezentojnë disa emra që janë në atë listë. Ne flasim për 90.000 emra, në ma që nuk ka as 90.000 antarët kryesive qëndrore të partive qera, as ka 90.000 këngtar, as artist. Të 90.000 qytetarë, cilët janë reduku për 120.000 në 90.000. Unë them, të shpje ime ka 3 emna, për këtë maja dhe përgjësi. Ku janë ato qytetarë? Nuk janë qytetarë fantom, nuk janë ato cilët janë eksistent. Unë nuk jam fantom. Po të shpje ime ka 3 votus të paracitun, cilët nuk eksistojnë. Asë në pagunë Tiramu, asë i njëfë, po prapë janë njësin zjedore të komunës qendër. Nuk janë asë në Qajrë, nuk janë asë në Kostivar, asë në komunën shqiptare, janë në komunën qendër. Kush i ka vendosur aty edhe pse? Edhe para duhet të ketë përgjegjësi. Kush përqendrua debati, domethënë pajtohem plotësisht me Albertin se në fillim, domethënë debati ishte për votuesit fiktiv. Të faktë që nuk ekzistojnë, dishohet se dikush i ka keq përdor. Edhe këtu mund të vërejt edhe vetë puna e Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Në fillim puna e tyre ishte kryesisht transparente, e përgjithshme, me gjithat kur erdhë fakt i përpunimit, dhe me thonë të listave dhe evidencën, unë bilë, vetë vetiu. Dhe personalisht edhe unë e shof një tendencë për shqiptarizimin e problemit, dhe kjo bëhet bashkarisht edhe me ndikimin e medjave, dhe këtu nuk ka pat qarësi në fillim, dhe me thonë rrethasaj se çka janë vetuesit fiktiv dhe si u zbritaj numri nga 500.000 në 300.000, po pastaj në 120.000, ndoshta është çështje për shkak të problemeve pronësore juridike, përgjegjësisë të evidencave dhe administrimit të shtëpisë, të adresave, rrugët e pasfaltuara pa anë. Jo, rrugët në përgjegjësi dhe përgjegjësia edhe me katë jo ekzistente edhe hyjme, domethënë ka plot. Domethënë gjithë këto ndoshta mund të jenë të vërteta, megjithatë janë subjekti i hulumtimit konkretisht të Komisionit Zgjedhor, megjithatë e shmang nga ajo dyshimi kryesor të ekzistimit të votuesve fiktiv. Pastaj nuk erdhi në shprehje çfarë do të ndodhet me votuesit e pustecit dhe eventualisht unë për shkak se edhe në fillim, domethënë kur debatofte rreth kësaj çështje, unë gatrohej edhe çështja e votuesve të konkretisht domos shqiptar të cilët për momentin nuk jetojnë në Republikën e Maqedonisë, me punë të përkohshme jashtë vendit dhe gjithë ato janë në regjistrat të veçantë. Po, pavarësisht, domethënë unë plotësisht pajton edhe të vendosen me një regjistër të veçantë, megjithatë të shfrytëzojnë të drejtën të votojnë dhe mos vim në të ardhmen me një lloj kryqëpërdorimi siç na ndodhi në zgjedhjet e diasporës në të kaluarën, ku një person ndoshta ka shfrytëzuar të drejtën edhe votës këtu, po edhe votës në diasporë. Sidoqoftë, po shpërqendrohet domethënë puna, plotësisht pajtohem përsëri më atë se kam vërejtje deri te Komisioni Zgjedhor se kjo punë që sidomos bëhet më shumë punë qasje ekspertize, ose nuk është punë e partive politike, ose punë politike direkt, me gjithat ka të bëjmë me drejtën e zgjedhjeve, duhet të jese më qasje pak më publike dhe mundësi për të prevenim nga ekspert të ndryshëm dhe kupto transparentës, se ne nështë nuk mund presim për gjithshmi për shkak të kulturës politike nga aktorët politikë ose profesionistë të partive politike, me gjithat atë duhet të dëshmojnë s'paku një loj transparentës, një loj efikasiteti dhe për gjithshmërije, sidomos në publikut, s'paku nga ekspert. Zotjani, kishe diska të shtoni? Po, vetëm do shtoj në kushte ku flasim për demokraci me numra, më thënë edhe vetë integritetin tonë si shqiptare kemi kushtëzuar me 20% në kushtetut, normal se në KSZ do të keni edhe kacafytje lidhur me numrat. Këta numra nuk janë kotë. Këta kacafytje, këta zënë ka atje nuk janë kotë. Të jemi real, ne mundohemi që ta mbrojmë integritetin tonë në përmjet të KSZ. Sa atje kemi qurë 2-3 persona shqiptare dhe mendojmë se gjithë shqiptaria do të mbrojt nga ato 2-3 persona. Po unë personalisht mendojmë se qështja nuk është edhe aqë e lekë ca ne e shofim nga jashtë. Për shemu,
Në qofë se flasim për elementi shqiptar në gjithë këtë ngërë që atje në KSZ, ne jemi të interesuar që kryesisht të sigurohemi se votat e diasporës janë aty dhe ne mund t'i përdorim gjatë zgjedhjeve ose t'i keq përdorim gjatë zgjedhjeve. Po edhe nuk është atë që letë, duke marë parasysh se këtë luftë e bëjmë unë se personalisht e bëjmë edhe për kotë, me qenë se votat e diasporës në realitet i kemi me tre deputetet e vëmëros në moment, në parlament. Në fakt, ne flasim për ndonjë luftë që nuk duhet të ekzistojë. Nga ana tjetër, flasim për luftë brenda KSZ-s edhe brenda atij dialogu ku nuk ekziston një frymë tjetër e ekspertëve ose fryma ose mendimi, qëndrimi i partive opozitare që jo parlamentare, që ende sapo dalin në sipërfaqe. Nuk u dihet atyre fuqia normal. Por nuk do të thotë se nuk duhet të kenë qasje në dialogun brenda në KSZ ku flitet për interesat tona të përbashkëta. Meqense u përmend këtu për shembull mund të kesh në një adresë 2-3 persona më tepër, normalisht kanë ekzistuar dhe janë mbajnuj ashtu si edhe argumentet që u përmend nga bashkëbiseduesi. Po këtu flasim edhe për një element tjetër, flasim për një aspekt pronësie. Çka do të thotë nëse dikush rrin në adresën time 15 vite dhe merr të drejtën që për pronësi për shembull. Në rregull, Ministria e Punëve të Mbrojtshme vetëm i kanë vendosur adresat. Kjo adresa, ajo adresë, rastësisht bie në adresën time. Mirë, po me ligj për pronësi, ai person mund të ketë nesër pas 15 viteve të drejtën ta kërkojë edhe shtëpinë time. Kështu që unë si person do duhet të nisa këtë padin ndaj atij personit që Alberti e kërkon adashin në këtë. Ne vetëm paguën e qira. Ta paguën qiran si thënë. Mirë, po nuk është edhe aq thjesht. Vetë procesi me të cilin unë do të nis në dëshkim ose do ta kërkoj atë ta identifikoj atë person zgjat shumë. Zgjat aq shumë sa që ju do të keni mundësi të bieni në fije, ta pastroni. Dhe sipas KSZ-s nuk do të ketë kohë deri në afatet. KSZ nuk mund të ketë me 80.000 vota sikur e ta bëjnë në mënyrë të përsosur sistemin, nuk mund ta pastrojnë qartë listën. Asnjëherë. Jo, antari i këtyre terencive, duhet ka 200 persona në ditë kontrollojë që të mbrehet për 80.000. Ajo është. Ato janë 400 vet. Nuk janë as pak më shumë. Po ato thonë që nëse është nevoja do të shtohet numri i kontrollorëve. Duhet ta shtojmë 4.000. 488. Duhet të shtojnë 4.000 që ato nga 10 në ditë mund të arrinë. Jo, sinqerisht. Ajo që më frikson, Albert, është në fakt se në debatet në blokun Macedonas, flitet për shembull se në bazë të atyre rezultateve që i kanë marrë në KSZ, se shqiptarët janë 9-20%. Çdo ndodh me demokracinë e këtij shteti, çdo ndodh atëherë, a kërcënohet siguria, a kërcënohet paqja e këtij vendi. Nuk është për të tallë, domethënë, vetëm ta marrim e ta fshim. Po, do ta kërkojmë edhe fajtorin. Fajtori mund të jetë edhe në Ministrinë e Punëve të Mbrojtshme, te personi që i ka krijuar atë. A mund të thotë ajo, domethënë, drejta e votës është pak kontestueshme, ajo është me kushtetutë dhe merret me shtetësi. Me shtetësinë e fitonti. Po, ne nuk mund të nxjerrim prej fotografisë edhe rastin Titanic ku prej prokurorisë speciale në u tregu se ka 60.000 shtetësi, 30.000 letër njoftime, 15.000 numra AMS, që shkon nga 105.000. Po njëse ndu të temperat tendenci si ta e shqiptarizimit problemi. Këto 130.000 janë vetëm dy lista, listën zgjedhore, listën punëve mbrenqme, edhe mosarim këto nuk janë shqiptarë. Diaspora shqiptare në Maqedoni është diaspora e lidhur ngusht me vendlindjen. Do të thonë, diaspora shqiptare spaku një herë ose dy herë në vit ka qarkullim në këtë shtet, në pronë. Unë e thashe në një emision se paguajnë rrymën, paguajnë televizionin, gjithve atinve u vinë në qytare tonë që janë jashtë të dinë se edhe pse jetojnë në Zvicër, u vinë taksa radiodifuzive të apaguin, në më thonë, ato janë edhe në lista tjera. Ky kryezim është bë me shumë lista. Pra ne unë them se duhet njerë në të insistojmë që të hiqet ajo fama për shqiptarë për këto 130.000 qytarë. Këto janë jashtë atyre 89.000. Në cile njësi zgjedhore janë të koncentruar, sepse në njësi zgjedhore 6 dhe 3. Jo, pa njësi zgjedhore 6 janë 36.000 për 130.000. Do me thonë, 94.000 jonë njësi zgjedhore tjera. Edhe migracioni... Në 6 dhe në 3 janë nga 30.000, ndërsa në 4 njësi tjera zgjedhore janë shumë më pak. Po, 32, 30.000, 60.000, 80.000 ngeli... nuk është numër i vogël. Jo, po, 80.000 tjerë ngeli njësi zgjedhore tjera ku shqiptarë nuk ka.
Nuk mund t'je shqiptarët generatori i këtij problemi. Problemi a shqiptarizohet problemi? A shqiptarizohet. Ne dim strukturën e mërgatës shqiptare. Shumica e tyre janë në shtetet evropiane. Mërgat shqiptare në shtetet përtej oqeanit janë të vogla dhe janë zakonisht prej Struge edhe prej Dibre, nësa nga Polo Shkupi këndi, janë në Evropë, dhe ato janë të lidhur në gusht me vendlindjen. Fundi-fundit ne e dim se mos ishte mërgata në ato dy periuda kohore të vitit kur vinë ato, edhe ekonomia jonë dhe po koshte. Por kriohet një besim kështu publik se problemi të ato 130.000 është të shqiptarët, e tash bile unë këmpa edhe do sekvenca ku tentojnë t'ja hudhin fajnë disa antarëve të Komisionin Qendror Zgjedhor, që janë kundër shqiptarëve nëse insistojnë kjo të sqarohet. Kjo duhet sqarohet. E drejta kërkujt nuk mund t'i merret për të votu, nëse ka anomali edhe në ligjin, zgjedhor duhet të rregullohet. Atëherë si duhet veprojnë këtë rast KSZ, sepse lëse dhe moja pikrisht për këtë numër, lëshoj dhe seancën. Në KSZ lëshoj seancën. Ama pse ne shqiptarët frigohemi për të vërtetë? Jo të frigohemi, po cila është mënyra se si duhet të veprojë KSZ në këtë drejtim? Unë besoj se këto qytetarë do të vendohen në listën zgjedhore dhe do të jenë shënuar me ndonjë mënyrë që edhe ato vëzhguesit të jenë shumë më të kujdesshëm se çka do ndodh. Se çka do të ndodh me këto? A do të vjen dikush në vend këtyre? Ne kishim rastin e atit zotnjut prej Shutorizarit, i cili tha djalin e ngjarë se 12 vjet, a ishte pjesë e votuesve në procesin zgjedhor, bile edhe letër njoftimin ja gjetën. Domethënë nuk duhet ne të lejmë fillimisht njerëzit shqiptar që fajt na udhën neve, se s'kemi pas mundësi ne këtë proces ta keq përdornim, edhe e dyta, këto sende duhet verifikohen. Nëse janë në mërgat, atër duhet verifikohen, mos haroni se mërgate e njësive zgjedhore 4, e njësive zgjedhore 5, pjesë e manastirit, atër në Australië, në Kanadë, edhe atër nuk kanë lidhje me vendlinjen. E tash problem tjenka mërgata në Gosivarë, në Tetovë, cilët spaku dyherë, po disa herë edhe treherë vinë maqionia dhe kontribuem për zhvillimin. Pra ne them duhet dhe shqiptarizohet mjegula rreth këtit problemi, këtu sigurisht punën matrante kanë edhe shqiptarët në Komisionin Qendror Zgjedhor, po besoj se edhe ato tjerët të cilët nuk e kanë këspërdor procesin në Komisionin Qendror Zgjedhor, do t'i asistojnë gjithë këti procesi se interesi është që këto vota mos këspërdoret. Nuk janë këto, t'ishin këto shqiptarët, ne do t'i këshim marë 2-3 deputetet e diasporës. Po në diasporë është dash regjistim plotësus, aty shqiptarët kanë dështu, edhe pra ne nuk kemi pas tre deputet. Të më thonë, këto duhet sqarohen, vëndohen një listë veçantë, ose me shenjat veçanta, që të mundën edhe vëzhgusin që janë matë kujdeshëm, mos rasisht ato bashat ditë që ato 130.000 vinë ma që një edhe në gjithë në kutit e votimit. Me lejo vetëm të shtoj diçka me KSZ-n, se me të vërtet flitet për të vërtetën edhe për të drejten. Ne duhet të kërkojmë të vërtetën, e nuk duhet të tremim nga e vërteta që u përmend këtu, po ashtu dhe të kërkojmë të drejten, edhe nuk duhet të trembemi nga e drejta. Qoftë edhe ajo të ketë implikacione në persona ose individ të cilë ndodhen për shembull në KSZ. Jam i bindur dhe shpresat e fundit, për shembull i kam të prokuroria speciale, e cila besoj se në atë Titanic do të kyqë edhe emrat të cilët kanë të bëjnë me njërës në moment që ndodhen në nënglaturën e ose në numrin atyre të KSZ-s. Normal që ata njërës do të mundohen sot të timbrojnë intereset e tyre dhe integritetin e tyre duke imbyll këta numra për publikun. Se në atë mënyrë vetë e legjitimojnë atë krimin që është borë në brenda. Ne kemi dyshime dhe përjerë dhe të kemi dyshime gjersa, ja, bëhet negociata me votën time personale atje ku nuk duhet bëhet. Ja, duhet kemi, me të vërtet, duhet kemi sa më të përqasja ndë në atë lojë dialogu. Në fund të fundit duhet të ndihmojmë atë institucionit të ketë më të për dialog, se ata do të nasilin demokraci. Ata do të jenë fajtor, kryesor, për pranimin ose mos pranimin e rezultateve më vonë. Pranimin ose mos pranimin e gjithë demokracisë. Qasje nuk e di, me të ndërhi, qasje nuk e di a kemi, po duhet të insistojmë. Që kemi qasje dhe në këtë proces normalisht shqiptarët në të rësim për gjithësi, edhe ne si shoqëri civil, edhe me gjithë. Prandaj edhe këtu deshta të vi, duhet jemi më si qelë, përshkak se ky proces që iniciohet për moment ju dha publiku, më dhënë dyshimet në fillim janë hedhur nga, si që ishte rasti Alberti që tha, në adresën ti me egzistojnë di, personat e cilët tre, të cilët unë nuk i njo, pastaj partit politike kanë pasur mundësin për të paraqitur rastet dyshimta,
Edhe atë unë mendoj se këtu më më rëndësi është vetë institucionet si kanë qasje. Prandaj, ndoshta, shpesherë unë kritikohem, sepse qasës i japim ne karakter etnik, me gjitha detrimisht ne dhutë ndo njëherë dhe të vështrojmë me kujdesi, për shkak se bëtë fjalë për këtë qështje, bëtë fjalë edhe për dy institucionet, që ne fatkesish, nga më vetësimi i Maqedonis, asë njëherë nuk kemi qenë superior në ato dy institucionet, dhe këtu bëhet fjalë për Ministrinë e Punëve të Mbretëshme dhe një institucion që është jashtëzakonisht i rëndësishëm, që përveç se ne nuk kemi pasur cenzus, do të thonë regjistrim të popullatës në vitin 2011, megjithatë ai institucion vazhdimisht në çdo vit bën, do të thonë për llogaritjen, vështrimin, matjen e popullatës. Dhe këtu bërojnë ato bashkëpunimi i Komisionit Shtetëror Zgjedhor me këta dy institucione, sa ata institucioni janë transparent me informacione konkrete për çdo qytetar. E përmendja dhe Alberti se shpeshherë bën edhe tendenca të qëllimshme, duke pasur parasysh faktin se ne varemi një demokraci që varet nga numra, duke tenduar ose duke hedhur topin se shqiptarët janë ndër 20% apo në ndonjë komunë nuk plotësojnë kushtin për, nuk e di unë, realizimin e gjysë shqipe, vetëm për të defokusuar. Megjithatë, mendoj se qasja duhet të jetë sidomos nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor më serioze dhe më siçel, në kuptim që mos të arrijë të bëjë interpretime të ndryshme, po kryesisht që janë profesionale aty ku ka dyshime dhe të eliminojnë, aty ku nuk ka let vendosë. Atëherë mund ta kthej besimin tek qytetarët dhe partitë politike gjithashtu, sepse ato duhet të garojnë në një proces zgjedhor me datë të shkurtër. Ka anomali, jo vetëm institucionet, por edhe vetë koti zgjedhor, për shkak se nuk specifikon. Ne kemi, sidomos për mërgatën tonë, e cila i përmendi arsyet se dhe më thonë, vinë ato dy herë në vit, në aspektin kushtetues atyreve nuk mund të amohojsh, dhe më thonë, të drejtën e votës këtu në Maqedoni, për shkak se janë të lidhur së fundmi edhe me obligime, pa nga ana tjetër dhe japin një kontribut, zhvillimin ekonomik, kontribut tjetër, pa varësisht se cila është, dhe atyre nuk mund të amohojsh drejtën e votës, po ndoshtë edhe nuk du të amohot drejta e votës edhe në diaspor. Në këtë rast, atyre u pëngua, dhe më dhe në që fësë analizëm zgjedhjet e fundit, atyre u mundësua ose u ngarkua procesi i shfrytëzimit të votës në vitin 2014 dhe 2011 për të votuar në diaspor, po të lajmërojmë, po të paraqitëm, po nuk e dini komision konsulat, procesin ngarkua, dhe nga anë tjetër tash ekziston ndoshtë edhe mundësia në që fësë atyre, dhe më dhe u e pët mundësia ose vendosëm në grafën e votuesve të diasporës, mos u shmanget e drejta që të votojnë këtu, për shkak se mos vendosëm me një kategori si kur ata që janë në kontinentet jashtë Evropës, për shkak se gravitimi të cilët nuk kanë kontakt me vendin. Nuk kanë kontakt me familjen, me vendin, me realitetin. Ju e përmend një këtë, po që ndodhë me ekipe që shkojnë sot, kanë nisën në për terenë. Flasë për kodin zgjedhor aktual. Në që shkojnë në shpitë në një personi që është në diaspor. Personalisht, unë, do me thërë, në kështë a e listë është listë tjetër. Kjo është tjetër. Kjo është listë e cila paraqitet vetëm me një vend. Me një vend. Ajo është listë tjetër, listë e vjetër, i thujnë e 2009-ës. E qytetarëve cila kanë qenë aktiv për 2009-ës nuk janë. Ajo 130.000. Pra në thëmë, këtu bëhet huti edhe me numërat. Po, huti edhe me numërat. Flasim për dy listat të njëta. Kjo listë që bëhet kontroli terenit, kjo nuk ka të bëj me atë listën e diasporës. Këto emrat kontestu, se që këto tret që në të shpirime... Po që jënë paraqit nga partit politike dhe nga... Jënë ato që i thënë fantome kështë më ratë. A lista e atyre të cilët kanë qenë jo aktif në Maqedoni, prej 2009, se këndej është listë që ka 130.000 qytetarë. Edhe aty imponohet, imputohet, se gjoja shumica shqiptarë, që nuk është e vërtet, prandaj përmenda, se këto të njëtës shqiptarë jënë pjesë edhe sistemit fiskal në Maqedoni. Ta shtytë vinë shpi, edhe mingës tim që është jashtë, i vinë taksa radiodifuzive. Në më thënë, a e është në listën e drejtoris tatimeve. Nuk jenë ato vetëm me një listë. Këto jenë qëtëtarë që në Maqedoni nuk kanë qenë aktiv në asë një basë, këto 130.000, po jo 89.000. Ba, dhe këj proces, në më thënë, fillim u lanë në përgjësit e vetë qëtëtarë. Të është të analizojmë kulturën politike, edhe të vetë partive politike. Kulturën, mentalitetin politik, mësë shumë të kjo, sidomos në fillim u shëndrua një loj show, në më thënë, për të treguar gjithë kush se janë, banesën time ka dhe 3+, se sa, në më thënë, të merë një iniciativ, nuk kemi në kulturë politike, që të merë iniciativ që të njëjtën të aparatet, të është për ashtu dëshimi, a e kajmë bëtë të gjithë,
domethënë paraqitjen për vendet tek të cilët janë evidentuar 5000 ca ankesa janë të qytetarëve. Mirë, unë në fillim përmenda edhe deklaratën e ndërkombëtarëve në fakt në përgjithësi që ndoshta ndryshojnë qasjen për datën e mbajtjes së zgjedhjeve. Këtu desha të flasë edhe për një sondazh i cili ka mesi muajit mars. Pra, pa ndonjë bujë të madhe, është realizuar nga zyra e Bashkimit Evropian në Shkup, ku me një tribun të hapur në Veles, vetë ambasadori Oraf, thotë se sipas një ankete të realizuar nga zyra e Bashkimit Evropian në Shkup, del se rreth 60% e qytetarve jo vetëm që nuk janë të interesum të flasim për politikë, por nuk janë të interesum as të dalin në votim. Çfarë do thotë kjo? Ajo është një sindrom e që në shqiptarët balafaqemi që shprej pavarësimit. Zgjedhjet e para kam qenë student, kam vip autobus në Sarajevë, kam mërë, kam votu, edhe më këtë të më thangë, ka pas një entuziazëm, për shkak të vendosjes të pushtet ndarjes në maqen një ndërmjet etnikumeve, të shqiptarët në mënyrë konstante, vite me radhë, bie interesi për dalje. Edhe ne kemi një linje të poshtë të daljes në zgjedhjet qytetarëve. Kjo është dobësi edhe faji është elita politike. Ato nuk i motivojnë. Ato duhet t'i motivojnë. Mundet kemi faji edhe ne si shoqëri civile. Unë mendoj se fillim të viteve 90 ne ishim të angazhuar të inkurajojmë qytetarët të marrin pjesë në procesin zgjedhor. Po besoj se nëse nuk ka besueshmëri në procesin zgjedhor edhe motivimi për të votuar është shumë më i vogël. Nëse ngrihet ai entuziazmi nëpërmjet veprimeve prokurorisë speciale, nëse Komisioni Shtetënor Zgjedhor na ngren në besueshmërinë se procesi i pastrimit listave do të jetë më i mirë, nëse shohim njerëz që ballafaqohen me gjyqësorin për gabimet që i kanë bërë, mendoj se qytetarët do të rritet entuziazmi edhe do të marrin në mënyrë më masive pjesë në procesin zgjedhor. Nëse ju e humni besimin në institucion, në sistem, upet edhe nevoja për pjesëmarrje, ashtu që e kuptoj unë atë pesimizëm, po besoj se me disa institucione, me veprime të disa institucioneve, optimizmi sigurisht do të kthehet. Ekzistojnë disa hulumtime të cilat për vendet e zhvilluara japin rezultate se dalja në zgjedhje është standard, do të thonë sillet midis 50 deri 55. Dhe Alberti përmendi rastin në vitet 90, ku ka ekzistonte një lloj euforie. Dhe zakonisht kjo ndodh në shtetet të cilat ende nuk ka arritur tranzicioni final. Dhe ekstremi shkon në refuzim për pjesëmarrje në zgjedhje, që zakonisht përqindjet janë mbi 60%, dhe eufori të madhe për të marrë pjesë në zgjedhje, që përsëri shkon mbi 60%. Fatkesisht në Maqedoni ne jemi në një situatë permanente të tillë, dhe ndoshta hera e parë që humbet ajo besueshmëria dhe aktivizmi qytetar nëpërmjet procesit zgjedhor më ka ardhur në kulmin e refuzimit për pjesëmarrje, për shkak se nuk e shef si një garant se mund zgjidhet çështja e problemit. Dhe ka mundësi që kjo edhe të rritet, të kaloj në një lloj ekstreme mbi 60%, për vetë faktin se nuk shifët pjesëmarrja në zgjidhje si mundësi për të zgjidhë problemi në të rësi. Dhe kjo nuk dëshmohet vetëm tani, ndoshta tani ka ardhur kulminacioni, por kjo lloj aktivizmit është dëshmuar edhe më herë. Do të thonë nuk krijohet si lloj atrakcioni ose po edhe mos interesim. Të ne politika ose bëhet gjithçka interesante ose gjithçka refuzuese për shkak se është përsëri jo e besueshme, siç është rasti për momentin tani. Dhe çelësi i gjithë kësaj ndoshta do të ndodhë nëpërmjet prokurorisë speciale, e cila gradualisht shta, do të arrijet nivelin e besimit të vetë, do shta është proces më i gjatë, për shkak se kemi gjithë institucionet tjera që po të analizojnë në dhe rezultate dhe përqindje, dhe shifni se besueshmëria fatkecish edhe ullë. Dhe kjo ndikon edhe në aktivizmin në zgjedhje, në ulljen e pjesëmarrjes. Dhe fare, kishtë të stoni dhe qka vetëm se kam edhe një fytje për ligjin për media jemi ka fundi. Ok, vetëm shkur do një të shtojt i qka të them se për vete në me thënë refuzimi ose dalja në zgjedhje nuk është opcion. Ka ardhë koha që të nisim i revolucion intelektual, të nisim
një revolucion të mendimit dhe qëndrimeve në për institucione shtetërore. Tani është koha ta përdorim ne atë hapësirë. Jam i bindur se këta numra që i ndigjojmë nga analizat e fundita do të zvoglohen me kapjen e mundësive të intelektualve për një qasje të re në sistemin politik. Unë vetë jam i pavendosur gjë në momentin e fundit, si votues, ta thomë realisht. Me qenë se jam më tepër analitik, i mas vetë refana dhe sjell vendime në momentin e fundit. E di se kjo është gjë e keqe, nuk jam i përqendruar për në një opsion. Po kjo më jep edhe një farë lloj lirie. Nuk nënkupton kjo se ne nuk do të kemi mundësi të presim nga shqiptarët që më të tjerë ta zvoglojmë këtë numër ose ta zhvillojmë më tepër aktivizmin qytetar. Meqense kemi edhe shembuj në shtetet fqinje, që duke nisur nga Shqipëria dhe Kosova, që na tregojnë një aktivizëm qytetar bile edhe në skajshmëri. Mos përmend edhe gjëra që ndodhin ande në parlamentin e Kosovës. Kjo më jep një farë lloj kurajo të mendoj se nesër do të zvoglohen ata numra dhe të gjithë ne si shqiptarë do ta përdorim këtë mundësi, këtë hapësirë që thjesht të ndikojmë në ata gjëra që gjithkohës mundohemi t'i kritikojmë. Gjithkohës mundohemi t'i kritikojmë politikanën, ndërsa ne si intelektual asnjëherë nuk kemi marrë guximin të hym, ta uzurpojmë atë hapësirë politike, edhe të bëjmë ndryshime. Ata ndryshime që i duam. Për fund, pra minutat e fundit, do desha pak për ligjin për media. Dje, SHGM-ja, ashtu si që ceka edhe në fillim, dorëzoi një propozim ligj për reformën media, dhe tani, sot kishte dhe reagime nga partitë politike, përveç VMRO DPMNE-s, që nuk kishte asë një reagim, asë pozitiv, asë negativ. Lesë dhe më e përkrahu vendim propozim ligjin e të SHGM-s për reforma në media, ashtu si që ka ndërzuar, PDSH dhe BDI kërkojnë që të përfshihen dhe pikat për reforma, por që tangojnë interesat e medjave shqiptare këtu, me tekst të radio-televizionit Macedona, si që është tani të ndryshon emri programi 24 orësh për programin Gjuhën Shqipe, servisin e dytë programor dhe financim të pambarur. Dhe tani, hipotetikisht po them, nëse kjo pun, kjo çështje për mediat, ka që kohë debatu, ishte pikë rëndësishme e marrëveshjes së Prishtinës, nuk u gjetë gjuhë për bashkët, u marginalizu situata, partitë politike nuk u takuan, grupet e punës, jo dhe tani për një moment, nga kam betë shumë pak kohë, si mund të zgjidhet kjo, mund të ndodhin që dira? Që unë fillim, thashtë jam optimist ka natyra, edhe thashtë duhet t'japim pak kohë, së shofim ato. Unë edhe unë nuk besoj se do të mund këto sendet përmbyllën në kohë që të mos kontestohet data e zgjedhjeve. Po ishte problema e të bëhet herën e parë, ashtu që ajo mund të shkojë edhe në kontinuitet. Kjo me mediat është e papranueshme. Nëse ka propozim me ligj, atëherë pse mendoj se SHGM-ja, Shoqata e Gazetarëve Nacionist mund dalë edhe në kërkim edhe të votave, pse? Nëse ka aq afërsi të numrave, si në parlament ligjet bëhen me vota. Nëse ka aq afërsi të numrave, nëse mund të inkorporojnë edhe ato ndryshime cilat para shqiptare me drejtë kërkon. Që është paradoksale, ne tash të folim se duhet MTV-ja shqip të jetë 24 orë. Ajo duhet të jetë. Ajo është e pakundëzueshme. Tash ne çka duhet negociojmë për atë? Nëse ato çështje mund të rregullohen, atë pse nuk e bëjnë? Ajo mund të bëhet. Unë për mua ishte kontestueshe. BDI thotë se në këto që e ka parapa LSDM nuk parashifen. Kjo pjesë për mediumet shqiptare. Nëse është propozim për partitë shqiptare, nuk është e pranueshme kjo pjesë. Jo, nuk e kontestoj unë asgjë, edhe për mua është e papranueshme mos rregullohet ajo çështje. Po nëse inicius është një palë tretë, e cila është kushtimisht neutrale, Shoqata e Gazetarëve Maqedonisë është me relevancë, është neutrale, atëherë mund të jetë iniciativa e asaj që atë propozim që e ka dhënë t'ja adaptoj edhe nevojave të komunitetit shqiptar maqedonit të reflektuar nëpërmjet të kërkesave të partive shqiptare. Edhe ai mund të bëjë një propozim ligji mirë, atë nuk besoj se edhe vëmëroja do të kishte mundësinë ta anashkaloj, domethënë ta përkrahat ligj, edhe nëse se përkrah, i kanë votat edhe. Atëherë mund të jetë mediat sërish një alibi që të absolutisht se mund të jetë edhe mediat janë një armë shumë e fuqishme në procesin zgjedhor. Nuk është e kotit që ajo linje e fundit e mbrojtjes e VMRO DPMNE-s ishte pikërisht e mediat, duke dalë me propozimin që të miret një model europian. Modelet europiane miren në situata europiane, jo situata ku ju keni
gazetarë cilët neve si komunitet në shumëzën me zero, keni media nacional cilët me fonde publike ngrien nivelin e të mbajtjes primatit të sferës mediale, si që kemi 2-3 mediat më ndajmë, ose përmen tash televizionin tuj, e tash ato kërkojnë një balans të ketë. Nuk mund të ketë balans. Problem këtu ishte kur u përzin disa shoqata cilët janë me qëllim të hymen në proces që të vëndojnë konfuzion. Nuk mundet pronarët e medjave të bëjnë negociata për ligjin për medjat, kur ato e më pale interesume. Nëse ju jeni interesu që të merë një fonde prej qeveris për kampanjat të tyre në përmjet medjave tuj, si mund të jeni pjesë e negociateve. Ma që një duhet të vëndojt regun këtë proces. Ashtë e pa kontestushme se të vëmëja Shqipë duhet jetë 24 orë, se ne imi kontribus të bugjetit kësaj këti shtetja ajo nuk duhet kontestohet. Po, mënyre organizimit këshilit të i profesional, institucioneve të pavarurat cilët duhet i monitorojnë zgjedhjet, ishin edhe ma kontestu se për patë të matë madhe në pushtet. Edhe shqiptarët këtu duhet të regojnë pak ma shumë avangardizëm. Ne si komunitet kemi pas ma që një problem vite me ratë, me demokracionin, me transparencen. Ashtu që partijë shqiptare, ndo raste, në kështu raste, duhet dalin prej gëzhojës edhe të regojnë avangardizëm. Ajo vetëm ta kontestojnë, ta pranën ose ta kundështojnë. Shkurt, ju lutëm, ka një fjallin se jemi në fund, pare në fund. Kresi që tha pjesën më të madhe Alberti, mëndoj se do të qete pik që do të kryoj vështërsin negociatë. Këto sugjerimi i paralajmëroj edhe vetë i involvuar i dyre këtë përfaqësuesi Evropës, Van Hoyte. Van Hoyte. Dhe jo rastisht është lënë në fund, dhe mëndoj se mësë shumë të do të ingulfat kacafiqet dërmjet elitave dhe partive politike. Zoti Hani? Unë jam i mendimit se nuk është problem pika negociuese teknike për interese kombëtare, qoftë qiptare ose Maqedonas. Aty do të gjiet një farloj mesi. Aty ku përputhen intereset është pika negociuese me interes partijak, me ndikim partijak në këta objekte të mëdha, të cilët mund të kenë ndikim në opinionin publik. Fushbeteja më e madhe e gjatë fushatës parazgjedhore do tjetë mund të këta institucionet të cilët kryojnë opinione publike. Në moment nuk kemi laramani në media. Në moment ne unë vetë kërkoj që të kemi një laramani në informacione dhe nuk e dua të alejoj luksit që unë t'i kërkoj informacionet në rjetet sociale. Unë kërkoj t'i kërkoj informacionet aty ku i pagoj në përmjet të taksave radio difuzive. Jam i vetë dishëm se kjo objekt dhe tjetë fushbeteja më e madhe për gjithë partit politike, për shpresoj se nuk do të përdoret ose keq përdoret edhe njerë si vegël e partive politike me të cilin ata mbrin t'imbullojnë disa akte inkriminuese për të cilët ne me gjithë zemër presim të dalin në sipërfaqe. Shpresoj se ishte për fund pak si me shlak. Ne të shpresojmë se gjithë shka do të shkonë mirë e mbarë dhe unë këtu më duhet të shkumtoj debatin e sontëm. Unë ju falenderit për pjesëmarrjen tuaj në këtë debat, të nderuar shikues, juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët, bashkë shihemi sërish në argumentin e radhës, ju vazhdoni të qëndroni akoma me programet tona në vazhdim.